Organizata prestigjoze Save the Children ka publikuar ditët e fundit raportin e saj vjetor mbi gjendjen e nënave në botë. Raporti është një thirrje për veprim ndaj qeverive mbi vëmendjen që duhet të kushtohet nënave për të garantuar një të ardhme të shëndetshme për kombin. Kolegja Ardita Simiçia bisedoi me zyrtaren e kësaj organizate Paige Harrigan mbi problemet që konstaton raporti për Shqipërinë. Ta ndjekim. Këtë vit, Save the Children përqëndrohet tek rëndësia e ushqyerjes së mirë të fëmijëve në 1000 ditët e para të jetës, një periudhë që përfshin 9 muajt e shtatzanis dhe 2 vitet e para të jetës së foshnjës. Është një ndër periudhat kritike në jetë, thot specialistja për ushqimin pranë kësaj organizate, Paige Harrigan. Nëse problemet e keq ushqyerjes nuk kapen dhe korrigjohen brenda 1000 ditëve të para të jetës, është shumë e vështirë të ndrejqet kjo mungesë. Raporti i organizatës analizon 165 vende të cilat i ndanë në dy kategori: vende më të zhvilluara dhe vende më pak të zhvilluara, të cilat vlerësohen në bazë të tre indekseve: mirëqenia e nënës, mirëqenia e fëmijës dhe mirëqenia e përgjithshme e gruas. Të dhënat janë përftuar nga statistikat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, UNICEF-it dhe Bankës Botërore. Shqipëria përfshihet në kategorinë e vendeve më zhvilluara me 43 vende. Shqipëria merr notë ngelse në të trija indekset që ka identifikuar raporti i sivjetshëm i organizatës Save the Children. Raporti Gjendja e nënave në botë për vitin 2012 e rëndit Shqipërinë të 43-ën nga 43 vendet e përfshira në kategorinë e vendeve më të zhvilluara. Me gjithë përmirësimet që autoritetet shqiptare deklarojnë në shëndetin e gruas, raporti identifikon një numër problemesh serioze në këtë indeks. Në Shqipëri përdorimi i kontraceptivëve është tepër i ulët, në 10% të popullatës krahasuar me mbi 80% në vende që dilnin më mirë. Personeli i kualifikuar gjatë lindjes është i kufizuar dhe rreziku nga vdekja gjatë lindjes është mjaft i lartë, 1 në 1700. Vdekshmëria gjatë lindjes në Shqipëri mbetet më e larta në kategorinë e vendeve më të zhvilluara. Si ilustrim, ritmet e vdekshmërisë prej 1 në 1700 gra gjatë lindjes janë 2 herë më të larta se ato të regjistruara në Maltëzi. Vdekshmëria gjatë lindjes është 4 herë më e lartë në Shqipëri sesa në vendet fqinje, Serbi dhe Maqedoni, ndërsa krahasuar me një vend të zhvilluar si Italia, është rreth afro 9 herë më e lartë. Shqipëria ka gjithashtu ritmet më të ulta për sa i përket nivelit të arsimit që marrin gratë brenda grupimit të vendeve më zhvilluara. Well, there's definitely a very clear relationship that's been shown between women's education. Vërehet një lidhje e qartë mes nivelit të arsimit të nënës dhe mundësisë së grave për të marrë vendime në mënyrë të pavarura apo mirëqenies së fëmijëve. Kemi vërejtur gjithashtu ndërlidhje mes mbështetjes që u jep shoqëria për parësive të nënës dhe mbarvajtjes së fëmijëve. Zonja Harrigan ndalet në veçantë tek problemet që shfaqen në Shqipëri në vitet e para të jetës së fëmijëve. Not only are there children who are malnourished, who have chronic malnutrition, but problemi i keq ushqyerjes shfaqet nga njëra anë me peshën e ulët që vërehet në fëmijë të moshës 9-5 vjeç, por po shfaqet edhe problemi i obezitetit tek 1% e fëmijëve. Ky zbulim është diçka që vendimarrësit duhet ta ndjekin me vëmendje, pasi ka ndikim real tek mbarvajtja e një popullate dhe produktiviteti i saj. Shqipëria ka gjithashtu ritme shumë të larta të vdekshmërisë në moshat 9-5 vjeç. Problemet e theksuara ekonomike për një pjesë të popullatës u vërejtën edhe në raportin e fundit të UNICEF-it që konstatoi se afro 1/4 e familjeve me fëmijë nën 18 vjeç jeton në nivelin e varfërisë. Autoritetet shqiptare pranojnë ekzistencën e problemit dhe kanë vënë në zbatim nisma të përbashkëta me UNICEF-in dhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë të përqendruara tek problemi i kequshqyerjes. Me gjithë vëmendjen dhe fondet, Shqipëria mbetet prapa vendeve të rajonit dhe për 5 vjet radhazi Shoqata Save the Children e rëndit në fund të listës së vendeve të zhvilluara në raportin mbi gjendjen e nënave në botë. Për zërin e Amerikës, Ardita Simiçia, Washington.